Dema, arsyeja që ju ka sjellën protestë? Kur pushtet studentët, vla, mësimi online është qesharak, diploma s'ka vlerë, s'ka për pas pikë vlere. Kështu që studentët duhet luftojnë që mësimi që marrin të jetë i vlefshëm, mos jetë qesharak. Mos tallen me studentët. Studentët nëse do jetë doktor, do jetë jurist, gjykatësa. Ça jurist, ça gjykatësa, ça doktorë. Doktor me diploma online. Ça japun drejtën me mësuru me diploma online. Pas me gjyku ajo kompo gabim as un gabim. Se një student që nuk e din se sa vlerë ka arsimi, është student koti. Ka diploma është e pa vlerë. Kështu që shkolla duhet bëhet normalisht. Me rregulla me gjitha, biles duhet përmirësohen kushtet, jo të përkeqësohen. Mësimi online i përkeqëson, e çon diplomën për tokë fare. Çka pik vlere? Ka shikoj që disa studentë përfshirë dhe juve nuk e mbajnë as maskën në protestë. Unë për shembull jam për jo, pandemi, unë jam pandemi, besoj pandemi, gjitha këto për pandemisë po bëhen. Edhe kjo pjesa është një pasoj që po vjen nga pandemia. Prish mjekësinë, prish arsimin, prish ekonominë, prish çdo gjë, harmoninë, familjen, çdo gjë. Këtë pandemia po i prish gjithë gjona. Ta di. A nuk do ishte që për të mirën edhe të shokëve këtu të ishim gjithë me maska përfshirë juve? Unë po them tash që pandemi s'ka fare asgjë, asgjë, nga kjo nuk vjen asgjë. Nuk e beson Covid. Jo valla, kjo nga pandemia po vjen kjo. Pse po e bën mësimin online? Se besojmë në pandemi. Nuk keni frikë se mos? S'ka, më shumë si injoranca. Transmetoni virusin tek të dashurit tuaj. Predikon për injorancë, për më vazhdu me ushtu injoranca. Po nuk keni frikë që mund ta transmetoni Covidin tek? Jo valla, s'ka fare. Do kishim vdekur. S'kam frikë, nuk kam frikë dhe s'ka ignoranca. Kaq kam frikë. Faleminderit.